ishte një nga takimet e radhës që bën mërgatën të ndihet mirë, po urojmë që punët që kanë filluar të vijnë për sëmbari. Neve kemi punuar që 3 vite radhazi dhe kemi arritur mjaft, po nuk jemi të knaqër se ne do të knaqemi vetëm kur të arrim kulmin. Interesimi ka qenë gjithherë, jemi permanent në kontakt me mërgata dhe mërgata është e mrekullueshme, ja që ne nuk po arrim të fokusojmë të gjithë aty ku duhet. Dhe mërgata është ka qenë si gjithmonë në ballë të fortunës dhe nuk ka lëshuar për asnjë qast rrugën të cilën e kem marrë deri sot. Faleminderit, knasia ishte imja dhe suksese do i shijojmë së bashku.